الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن والاه ثم ما بعد فيلم يشتري بلزر أفعلن درويم الله تبارك وتعالى أتو أفعلن درويم فتن بريتي فعلي ذن ديه مكركويم أفعلن درويم الله عز وجل أشتو سيش أفعلن دروي أي فتن أتين في ليمين الليبر الكرثاء الحمد لله رب العالمين فالندريم يتي تاكوين الله الزوتي تبوترا أفعلن الله عز وجل أشتو سيش أفعلن دروي فتن أتي ديتن كوري كروي تشيلين ذا توكن ذا ثا الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض فالندريم jam për ato i cili kjoj qijet edhe tokën. E falemderojmë Allahun, falemderim të cilin e la lutjen e fundit për banorët e gjennetit. Allahu tha, wa akhiru da'wahum, enilhamdulillahi rabbil alamin. Thirja e fundit e banorëve të gjennetit do tjetë, falemderimet i takojnë Allahu zotit e botrave. Ate e falemderojmë në fillim, ate e falemderojmë në mbarim, Ai është pronari falënderimeve në qiell dhe në tokë. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. O ju vëllezër, wallahi, nëse nuk do të mbetesh te pektyre mexhelisëve diçka tjetër, vetëm se shukrin, falënderimin që t'i japim Allahut subhanahu wa taala, fillimisht për mirësinë e imanit që na i ka dhënë. Tregohet se një prej pejgamberëve të Allahut, një ditë prej ditëve, ju ankua Allahu azza wa jall për një gjendje vështirësie në dunjë. Allahu subhanahu wa ta'ala ju drejtu dhe i tha, abdi, e të shteki, o kad a'tajtu kel iman, o robi im, o pejgamberi im, apo ankohesh, e unë ta kam dhuru imanin. Fela ilahi Allah, për çka mund ta ankohemi, pas asaj që Zoti Gjelle Gjelal në e ka dhan imanin. O ju vëllëzër në veçanti, në këto ditë të fitneve, qofshin ato fitne të dyshimeve që na vin nga ana e Facebookut e këtyre rrjeteve ku çdo kush flet në emër të Allahut dhe në emër të fesë apo në anën tjetër fitne të e shehuateve, dëshirave dhe epsheve e në veçanti fitneja e grave e më në veçanti në ditët që vijojnë ditët e verës për këtë arsye tregohet se pasi që u përhapën në kohën e Imam Ibn Tejmijes rahimullahu teala ata mbrekulli dhe kerametet e evlijave, si shtëshin ata sufistët, Ibn Tejmije e tha një fjalë madhështore. A i tha, a'dhamul kerame, luzumul istikame, kerameti dhe mbrekullia më e madhe, është të qëndrysh në këtë din dhe në këtë iman. Paqja dhe mëshira Allahut azze u gjelu ju vlezër, qovë mbi zotëriju në bive të ademit, bi pishtari ndryquës, Be atë të cilën e zgjodhi Allahu Gjellewala, si mbartës dhe kumtues i mesazhit të fundit që Allahu kishte për t'ja thënë njerëzimit. Be atë njeri, o ju vëllezër, i cili sa herë që ulështë me shokët e ti, si që jemi ulë në sonte në këtë mexhelis, ju thonë të atyre i shtëktu li ikhwani, më ka marrë malli për vëllezërit e mi. Sahabët radiallahu anhum i thonë nja Rasul Allah, e lesë në ikhwanek, a nuk jemi ne vëllezërit e tu. Tha bel entum ashabi, por ju jeni shoqërusit e mi, jetoni në një kohë, në një zeman në të cilë jetoj unë, e vëllezërit e mi jenë ata të cilët do të vinë pas meje, do të më besojnë edhe pse s'më kam pa. Ki grup njerëzish që jenë në këtë mexhelis, ka shik këti populli që jenë jashtë kësaj ndërtesi jenë shumë, mirë për përgëzojën ju vëllezër, me përgëzimi që ju ka përgëzu a i alai salatu e selam, Bede el islamu gariba, ose jaudu gariba, fëtuba li lguraba, ki din ki islam, at dit kur filloj, filloj i vetëm. Este në për rrugët e mekës, alehi salatu, ose në vetë, vetëm ju thonë të njerëzve, o, popullim, thoni, shadetin, la ilaha illallah, që të shpëtoni. Edhe do të kthehe, thot një dit i huaj, pra sot në këto dit. Fëtuba li lguraba, lumë për ata të huajtit, për ata të cjetë njën të huajt. A i alihi salatu e selamu jo vlezër, që është e natën edhe bënd të lutje dhe dua, ju për Aishën edhe Khatijën, e asë për Fatimin, e për vajzat e tjera të ti, për bënd të dua për umetin e ti, si shtë asë me tonë, të regon Aishë radiallana, që është e natën dhe thonë të, o Allah shpëto me umetin tim, o Allah shpëto me umetin tim. Jo e dini jo vlezër se në ditën e gjikimit, pasi që të qëndon njëzit 50.000 vite në ditën e mahsherit,
do shkojnë tek Ademi alayhisalatu wassalam, vetëm që Allahu ta bën llogarinë dhe të përfundojë njerëzit kush për në xhenet e kush për në xhenem. Ademi alayhisalatu wassalam do ta kujton mëkatin e tij, thotë shkoni tek Nuhi, sa ishte pejgamberi i parë në tokë. Nuhi do thotë shkoni tek Ibrahimi, sa ishte miku i Allahut. Ibrahimi do thotë shkoni tek Musa, sa ai është Kelimullah, atit të cilit i ka folë Allahu. E Musa do thotë shkoni tek Isa, sa ai është shpirti i Allahut, që Allahu Azza wa Jalla e bëri me fjalën bohu dha ju bo. E Isa alayhisalatu wassalam do t'ju thotë njerëzve shkoni tek Muhamedi, sa ai është robi të cilit ja ka falë Allahu të gjitha gjunahet alayhisalatu wassalam. E kur njerëzit në mesin e tyre do të jem unë edhe ti, do të shkojmë tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe do t'i themi: ja Muhammed, ama tara ma nahnu fi, ama tara ma qad balaghana min al-hamm wal-gham, o Muhammed alaihi salatu wasallam, a je duke parë se në çfarë gjendje jemi? A nuk je duke parë se çfarë halli dhe derti na ka kaplu? Lutë Allahun ta bën llogarinë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka për me thënë: ana laha, ana laha, un jam për atë, un jam për atë. Thot alihi salatu e selam, do të shkuj të arshi Allahu, do të bine sejze, dhe do të lutë me disa lutit të cithë tash në këtë moment nuk i di, por Allahu do t'ja hapën ato momente, lutjet, e në një moment Allahu do t'i thot: ja Muhammed, irfa rasek, was el tuqta, was fa' tu shëfa', o Muhammed, ngrit e kokën, lutu se lutjet të pranohet, ndërmjetëso se ndërmjetësimi të t'ipet. Në atë moment, o jo lëzni, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, ka për me thënë: o Allah shpëto Muhammedin, o Allah shpëto Muhammedin. Po vallahi, umeti Muhammedit alaihi salatu wasallam, djeksit e tij janë pak, çish ato pak, për ato do të lutet ai alaihi salatu wasallam. E tregohet në transmetime se kur zjarri i xhehenemit do t'i shef, do t'i shef mëkatarët dhe gjunahqarët, ata të cilët kanë thënë: a pasi të vdesim e të bëmi hi e pluhu përsi të këthemi në jetë, për ata të cilët e kanë muhu Allahun Azza wa Jall, do të dëshiron të plasën nga vetja vetë dhe t'i përbin të gjithë njerëzit e mahsherit. Dhe në këtë rast ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: laha sab'una alfa zimam ma'a kulli zimam sab'una alfa malakin yajurrunaha, ajo i ka 70,000 kërpesh zinxhir, çdo kërpesh zinxhir e i ka nga 70,000 melek të cilët e mbajnë baraspeshen apo e kujdesen për xhehenemin, se dëshiron ti përbin të gjithë njerëzit. Ai i cili do ta ndalën zjarrin e xhehenemit, o vllazni, e që ti mos i përbin të gjithë banorët e mahsherit, është përsëri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të del para atij xhehenemi dhe do thotë: ndalu, thot largoju, se të gjithë e kam urdhër ti përbi për posteje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përsëri do të thotë: ndalu, pasa një thirrës për qiellit do thret dhe thot: bindje urdhrit të robit tim. Dhe në atë moment do të mbetën zjarri i xhehenimit aty ku është, dhe vetmja mundësi për të hyrë në xhenet është ura e siratit. Do të vendoset ura e siratit, nga se xheneti është pas xhehenimit. Përsëri aty do të gjendet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Thot: do të jem nën hijen e urës së siratit. Dhe fjala ime atë ditë do të jetë: Allahumme sallim sallim, o Allah shpëto, shpëto, o Allah shpëto, shpëto. Pas falemderimeve që ja bëm Allahut Azza wa Jall, nëse përsëri them, nëse nuk do të kishte mbet diçka për këtë mexhelisi, vetëm se salavatet dhe selamet për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam do të kishim mjaftu. Allahumma salli wa sallim alej. Këto salavate për të cilët ka thënë i dërguari Allahut: men salla alej salaten wahideten sallallahu alaihi biha ashra, kush dërgon për mua një salavat, Allahu jalla jalalu për atë njeri do të dërgon 10 salavate. Me lena Allahut subhanahu wa taala, ju vëllezër, dëshiroj në këto minuta të pakta të përkujtoj veten edhe ju me një çështje e cila mendoj që është shumë e rëndësishme, siç e përmenda edhe në fillim, në veçanti në ditët në të cilat ne jetojmë, pra janë ditët e verës. Ditët ku vetëm si njeri i cili ka iman dhe besim në Allahun subhanahu wa taala i bën ballë gjithë këtyre fitneve të cilat na servohen natën edhe ditën, qofshin jashtë shtëpive tona, qofshin edhe njeriu kur është brenda në shtëpinë e tij e ka këto, qoftë edhe në xhepin e vet që e ka këto mjete, lutim Allahun subhanahu wa taala të na përforcon. Pra bëhet fjalë për disa shkaqe të cilat e ndihmojnë robin në qëndrimin e tij në fenë e Allahut te bareke ve teala. Pra ne jemi karshe fitneve dhe sprovave, si që thamë sprovat e dyshimeve që na vinë
nga të gjitha anët, po edhe në anën tjetër sprovat e epsheve. E të gjitha ato ne na duhen disa mjete që me lejen e Allahut te bareke o teala që bëjmë ball. Atyre mbi të gjitha lutim Allahun subhanahu wa taala të na përforcon e të na ruan prej çdo sprove dhe fitne. E para o ju vëllezër, shkaku i parë i cili të ndihmon o robi Allahut që të mbetesh i qëndrueshëm në dinin e Allahut azza wa jall është ikhlasi, sinqeriteti me Allahun subhanahu wa taala. Sinqeriteti o ju vëllezër është vepër për veprave të zemrës që nuk e dije askush pos Allahut subhanahu wa taala. Nëse robi ka vepra të cilat i bën vetëm për Allahun azza wa jall, ta dija ai se Allahu subhanahu wa taala ka për me e mbrojt nga nënçmimi në dunja dhe në ahiret. E nuk ka nënçmim më të madh për një njerëz që deri dje ishte në safin e parë e sot ndoshta është në safin e parë në përkafiq në udhubila. Për arsye se sigurisht ka pas diçka në zemrën e tij që nuk e ka mbrojt të vazhdon rrugën e tij drejt Allahut subhanahu wa taala. Ngjarja më e mirë që e përforcon këtë fjalim që jemi duke e thënë është rasti i Jusufit alayhi salatu wasalam. Pejgamber për pejgamberëve të Allahut. Ju e dini ju vëllezër se Jusufi alayhi salatu wasalam u rrit në pallatin e mbretit. Ati Allahu xhellahuala i kishte dhënë një bukuri që nuk ia ka dhënë kërkujt për njerëzve në botë përpos Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ai njeri ishte shërbetor në pallatin e mbretit. Një ditë prej ditëve gruaja e mbretit me gjithë bukurinë që Allahu subhanahu wa taala ia kishte dhënë dhe me gjithë stolit që i vendosi para vetes, edhe pasi që e mbylli derën, edhe e thiri Jusufin alaihi salatu wasallam për imoralitet, Jusufi mbeti i qëndrueshëm në këtë sprovë duke thënë me adh Allah, më rujt të Allahu, unë nuk kam mundësi të bëj në këtë sprovë. Çka tha Allahu subhanahu wa taala pas përfundimit të kësaj ngjarje, innahu kana min ibadina al-mukhlasin, me të vërtet ai ishte pe robërve tan të sinqert. Që do thot sinqeriteti i tij paraprak e ruajti atë që të bie në sprovën e kësaj gruaje në momentin kur u sprovon. Para kësaj ju e dini ngjarjen që ndodhi midis Ademit dhe Iblisit. Iblisi o ju vëllezër u betu në madhërinë e Allahut. Wa izzati la ughwiyannahum ajma'in. Pasha madhërinë tënde, do të mundohem që ti devijoj njerëzit të gjithë. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, përpos robërve të tu të sinqert. Allahu akbar. E dinte Iblisi, innahum laysa li sultanan alayhim. Me të vërtet unë nuk kam ndonjë lloj sultani, ndonjë lloj pushteti ndaj tyre. E dinte Iblisi para se të zbret Ademi alayhisatu sallam në tokë se ndaj të gjithë njerëzve do të ketë fuqi dhe pushtet përpos robërit e Allahut të sinqert. O ju vëllezër, sinqeriteti nuk është diçka që pretendohet, edhe ai që folën sonte edhe ata që e dëgjojnë, por ajo është një çështje për të cilën duhet të luftojmë natën edhe ditën. Thot Sufjan al-Thauri, jahadtu nafsi ala al-ikhlas 20 sana, e kam luftuar dhe jam përpjek me nefsin dhe me veten time 20 vjet që të arrij deri tek sinqeriteti. Wallahi un them se nevoja e çdo njeri prej nesh që sot në këtë ditë që jetojmë të flasim për këtë ibadet të madh është shumë e madhe. Nga se çdo gjë sot njerëzit mundohen që ta shfaqin nëpërmjet rrjeteve të internetit. Sa që vallahi gjatë 10 ditëve të fundit të Ramazanit e pash njëri pe hoxhallarëve i cili kishte nxjerr në statusin e tij në WhatsApp një foto që ishte kap nga nalt nga xhamia se si ai përmbante një dirs në orët e vona, domethënë në namazin e nas në një xhami pe xhamive të Allahut. Të nderuar vëllezër, tregon Muhammed ibn Eslem, dëgjoni këtë rast, thot, nëse do të kisha pas mundësi që namazin na file, ta falin një vend, ku nuk më shohin edhe me lekët të cilë mi ka caktua Allahu, vallaj kisha pas dëshirë, nga se kam frikë prej si faqësis. Dejna deregje ka arrit kulmi të parëve tonë, dhe kam pas frikë që mos dëmtohen veprat e tyre, thot, vallaj, kisha pas dash të fale në një vend ku nuk më shohin edhe kiramul katibin, ata të cilët më shkruajnë veprat, të jetë vepra sinqert për Allahun subhanahu wa taala. Nëse ne i kthehemi kësaj vepre, namazit e natës, esenca e saj është që të falet vet,
që njeriu të arrijë kulmin e e vetmisë me Allahun subhanahu wa taala. Në rregull, më mirë është 10 netin e fundit të jemi në xhami apo të jemi në këto vende ku i falim bashk. Dhe ne jemi 15 vjet që falemi. A nuk na mjaftojnë që këto 15 vjet që e shohim njëri tjetrin se kemi ardhur namaznate e të nxjerrim edhe fotografi të shefe dhe dunjaja se ne falemi. Inshallahu taala ne nuk flasim për niyetin e filanit apo alanit e kështu me radhë. Mirpo është rrezik, vallahi është rrezik. Një çështje shumë e rëndësishme, vëllazni. Ta dimë të gjithë ne se nuk ka midis nesh dhe Allahut asë gjë lidhje fare fisnore. E para dhe dita, bajni mend këtë fjalë për vëllaut e juaj. Nuk ka atër ke Allah asë gjë. Vallahi nuk ka atër ke Allah. Po të kështë pas atër ke Allah, Allah do t'ja kështë uzo migjen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Ebu Talibin, që i ndejti karshin në çdo nevoj që e kishtë a elisatu e selam. Me përvdish në kufër, shko në gjehne për gjithmonë, s'ka atër ke Allahu. Po të kishte pas atër ke Allahu subhanu tala, do të kishte pas atër ndaj pejgamberit të ti, mirë po i tha. Walau taqawwala alayna ba'd al-aqawil laqata'na minhu al-watin wala akhadnahu walau taqawwala alayna ba'd al-aqawil laqathna minhu bil-yamin thumma laqata'na minhu al-watin nasai Muhammedi sallallahu alayhi wasallam do të kishte shpif për ne qoftë edhe një fjalë ne do ta kishim marr ato me të djathtën tonë me forcën e tij subhanahu teala dhe do t'ia kishim kapu damarin e qafës katër. Një fjalë, nëse do ta kishte thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka nuk e ka thënë Allahu te bareke ve teala, Allahu xhella wala ja kishte kaput damarin e qafës. Në ajetin tjetër Allahu subhanahu wa taala thot: "Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila." Fot Allahu, po të mos të kishim përforcuar ne ty në këtë fe. Ma përforcimi vjen prej Allahut. Çka do të kishte ndodhur? Walaula thabbatna për pak do të kishe devijuar dhe do të kishe dalë në rrugën e tyre. Mirë po përforcimi vjen prej Allahut subhanahu teala, s'ka atër ke Allahu azza wa jall. Në një prej thënieve të tij alayhi salatu wa salam ju drejtu familjes të tij, ja Abbas, ammu Rasulillah. I tha o Abbas, migje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la ughni ankum min Allahi shay'a. Unë nuk ju bëj dobi ju tek Allahu subhanahu teala. O ja Fatime te bint Rasulillah, salini min mali ma shi'ti, la ughni anki min Allahi shay'a. Dhe o Fatime e bija Muhamedit, kërko prej pasurisë çka të dush, çka kem të ta jap, mirë po unë nuk të bëj dobi tek Allahu subhanahu teala. S'ka nuk ka atër tek Allahu xhella xhelal andaj si e till. Çdo njeri prej nesh, qofsha unë që flas e ju që dëgjoni, ti bëjmë llogari veprat tona ju vllazni. Se vallahi nëse veprat nuk janë të sinqerta për Allah, nuk i pranon. Në një hadith thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Idha jama Allahu al-awwalin wal-akhirin li-yawmin la rayba fi nada munadi." Kur ti të bën Allahu xhalla xhelalu njerëzit në një ditë në të cilën nuk ka dyshim, do të thret një thirrës. Men amila amalan ashraka fihi ma'i ghayri taraktuhu 'amalah. Kush e ka punon një vepër në të cilën e ka bë ortak Allahu me dikën tjetër, Allahu thot unë e la atë vepër edhe atë njeri. Në thënien tjetër thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam falyatlub thawabahu min 'indi ghayri Allah fa inna Allah aghna ash-shuraka yani ash-shirk. Le të shkon, le të kërkon shpërblimin prej dikujt tjetër posa Allahut, se Allahu nuk ka nevojë për atë vepër. Në ditën e mahsherit, kur edhe për këtë vepër që e ke punu, thosh, ha, inshallah, që ki namaz, më shpëton, kur dela i namaz është për të bëbë për t'i kënë tjetër, po salam. Ne e themi si hoxalar, ha, se inshallah, tële që këtë daveti, që këto fjale, që të muhabete, e kërkimi dituris, po t'na shpëton, del për Allah, të zë gjithë, se nuk është bëbë për Allah. Për këtë arsia hadithi e buhurejrës, që thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tre njerëz janë të parët me të cilët do ndizet zjarri i xhehenemit. Një prej tyre thot, një dietar i cili nuk e ka kërkuar dijen për Allah azza wa jall, por e ka kërkuar atë dhe va ka shpërndar njerëzve që të thotë në mesin njerëzve alim hoxhë dietar. Kur e ka treguar këtë hadith e Abu Huraira, tre herë ka nista thot hadithin i karat fikët. Përsëri ka nista thot hadithin i karat fikët. Frikë për Allahut azza wa jall, se ndoshta ai është i pari me të cilët do ndizet zjarri i xhehenemit. E Sheikh Albani, rahimullahu ta'ala, kure ka recitu këtë hadithi, ka ratëfi këtë gjithashtu.
Ej, njërës që ka njoftë Allahun, azze o gjellë, vallaj, oj vlazni, ne nuk kemi bo kush për Zotin. Abdullah ibn Mes'udi radiallahu anhu thot, vallaj, nuk jem gdhi, do më thonë, nuk më ka kap saballoku, mëngjesi, e që mendoj unë dhe familia ime që kemi ndonjë vepër tek Allahu që e shpresojmë xhenetin, pos asaj që ne nuk i kemi bo shirk Allahut. O Abdullah ibn Mes'udi, kush kujti gjihadi që ke bo me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam? O Abdullah ibn Mes'udi, ku shkujti shoqërimi yt me Resulullah sallallahu alaihi wasallam? Ku është ajo që ta përmendish para njerëzve O ibn Mes'ud, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë këmbët e ibn Mes'udit janë më të rënda në peshorin e Allahut azza wa jalla se kodra e Uhudit. Të gjitha ato nuk i shef. Nuk i shef së të vlefshme. Thot vetëm inshallah te lasi kemi bërë shirk Allahut. Për këtë arsye thot Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu taala, kur Allahu jalla jalalu i don të mirën robit, i e mundëson që ta fshehën veprën. Kjo është e para. Thot, kur Allahu Gjellewala i don të mirën robit, i e mundëson që veprën që e ka punu, bile dhe t'ja haron prej mendes. Imaginoni vllazni ti kush të ndërton një gjami, dhe pas 20 vite ti thosh e filan, lumi ti për gjami që i ke ndërton, thot, unë? Vallaj, thot, s'maj men që ku më të ndërton një gjami. Apo e ke bu një khajr, apo ke dhënë për këtë din të Allah subhanët ala, ashtë e ke bu të fshe, sa që e ke luftu vetën që dhe për vetës tanë të haruish këtë vepër. Thot Rahimullah ta'ala, kur Allahu ja don të mirën robit, ja mundëson që të haron veprën edhe për vetë nefësit, vetës të vetë, vetëm se kur të delë para Allah të azze o gjellë. Vetëm se kur të delë para Allah subhanët ala, ajo vepër të shpëton. Robert Allahut, o vllazni, vallahi, sinceriteti, ikhlasi, ju që të shpëton vetëm ditën ku do dalish para Allahut, po të shpëton dhe mbajni mend këtë mirë. Të shpëton për çdo sprovë, për sprovë të kësaj dhunjaje. Një çdo njeri për nesh ka sprova, dhe ka telashe, ka pengesa, ka sëmundje, ka borxhe. Vallahi, nëse ke ndonjë vepër të sinqertë për Allahun, mundoju që ta afrohesh tek Allahu subhanahu teala nëpërmjet asaj vepre, duke kërkuar që Allahu të ta largon pengesën. Si kuptohet kjo? Tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për tre njerëz të cilët kanë qenë para nesh. Derisa ishin duke ecë në një rrugë, i ka ploi nata dhe hinë në një shpellë. Rastin e dini të gjithë, po qëllimi se si sinqeriteti, ihlasi, vepra që bëhet për Allah të shpëton në ditët e vështira, ato mbetën në shpellë kur pa pritmas ra një gur i madh dhe vambuloi shpellën. Të mundohen ta lëvizin gurin, guri më nuk lëviste. Guri i cili e mbulon shpellën për ne janë sprovat e jetës. Por sprova më e madhe jo vëllezër është sprova e njeriu në din, në fe. Çka thon njëri tjetri këto tre persona të cilët nuk kishin mundësi ta lëvizin gurin, than secili prej nesh të çohet, ti lutet Allahut azza wa jall me veprën më të sinqertë që ka bënë në jetë, ndoshta Allahu të na lëvizën gurin. U ngrit i pari prej tyre, u lut me veprën më të sinqertë që ka bënë në jetë. Dhe çdo njëri prej tyre, nëse lexoni hadithin, thonte në fund të njëjtën fjalë: Rabbi, in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik, fafarrij 'anna. O Zoti im, nëse e kam bërë këtë vepër për hatë të fytyrës tënde, ja Rabb, na shpëto. Më nësi e cili e din njëri prej tyre, ka qenë respektuos i prindërve, tjetri prej tyre ka qenë njëri besnik në atë punëtorin e tij që e ka pas, edhe i treti që është rujt prej moraliteti dhe zinas, pasi që ajo vajza i ka thënë ke frikë Allahun dhe mos bjerë në haram, më thënë si cili, pasi që e ka përmend veprën e sinqertë që ka bërë për Allah, ka thënë, o Zot, nëse kom bërë këtë veprë të sinqertë për ty, largon lëvizë gurin, edhe i fundi kër e ka thënë këtë fjalë, Allahu Gjellewala e ka lëvizë gurin dhe kanë shpëtu. Me për ne themi, a e ka qenë guri i vërtet, kurse ne pengesa që i kimi në rrugën tonë drejtë Allahut janë të shumë të ju vlezër. Wallahi, para vetes, kimi sprova të ndryshme. Në njëri për nesh, mund të jeton edhe 50 vjetë, kush në garantonë o jo vëllëzë që ne të atakujmë Allahun me këtë iman që i kemi sot? Andaj ikhlasi dhe sinceriteti të ndihmon që vazhdimish të jesh i qëndrushë në këtë fe. Imam Ahmedit, rahimullahu ta'ala, në momentin e fundit të jetës, që ve pengesa ma e fundit, ndoshta aty mund të bim nga provimi, derisa ishte në agonin e vdekjes, djali i ti, Abdullahi, vazhdimisht, ja përkujton të shahadetin la ilaha illallah. I erdhi iblisi
Edhe i thonte, na shpëtove o imam, na shpëtove, na dole për i dore, dhe ma shpëtove. Nga se iblisi nuk e di se kjo është, ka mundësi njëri mund të shpëton, mund të ketë edhe pak jetë. A i shef shenjët e agonisë të vdekjes, edhe i bëndë citje njëri jotë. Djali i thonte, e imam Ahmedi i drejtohet iblisit dhe i thotë, ju ende, nuk ka ardhë momenti që të shpëtoj, ende nuk ka ardhë momenti dhe shpirti. A në këtë moment, Abdullah i djali i ti i thotë, thuj la ilaha illallah. A i thonë të jo ende, mërë pa i drejtojt i blisit. Pas i që ranë në vetë dije, imam Ahmedi Rahimullah tale, djali i ti i thotë, o baba, or babë, thotë onë të thashtu i la ilaha illallah, te thotë më thunje jo ende, thotë orbir, thotë wallahi mërë i blisit dhe më tha, më shpëtova o imam, më shpëtova imam, thashtë jo ende. Deri sa të delë shpirti ju vlazni, ne kemi luftë, fillimisht me atë i cili është betu në madhërinë Allahut Azza wa Jalla se të na devion, pas edhe me sprovat që i kemi përreth nesh, andë ki ihlas, ki sinqeritet për Allahun Subhanu Teala, do të na ndihmojë që t'i bëjmë ballë të gjitha sprovave. Nëse kthehemi në gjendjen e të parëve tonë, prej tyre një prej halifeve të muslimanëve, Omer ibn Khattabit radiallahu anhu, edhe pse ju vëllezë ka qenë i garantuar me xhenet, një ditë prej ditëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, me erdhëm bram di me lek për me lekve të Allahu Gjibili dhe Mikaili, edhe thot ma mundëson që ta shok gjenetin. Kur thot ja thot në të thot e pash një kështjel të bukur, mrenda thot ishte një hiri. Thot më than, ju thash e kujtë është kjo? Than, është palati Omerit radhiallahu anhu. Ata me leket më than, hyn edhe shife palati mrenda. Thot unë nuk hyna. Omeri radhiallahu anhu ishte në mexhelis të nesër me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E të rëgonë të njarjen. Omeri radiallahu i tha, ja Rasul Allah, për pëse së hinë e ta shesh palati? Tha e kujtova gjeluzin të anë dhe Omer, edhe nuk desha të hi. Fillon të qanë Omeri radiallahu dhe thot, ja Rasul Allah, a me ty të gjeluzoj? A në ty të gjeluzoj? Do me thënë, ja kishte garantu për i nëmbej sallaj sellim, Allahu azu, gjelë gjenetin për në këtë dunja. A i ishte gjitha të qlidhime i boni të shtetit islam kër ishte khalife. Me gjitha të dhe duke qenë khalife, e kishte një vepër të fshehnit ati dhe Allahut. Çdo ditë pas namazit sabahut, tregon një ngjarje e njëjtë edhe për Ebu Bekrin radiallahu anhu, po kjo është për Omeri. Pas namazit sabahut, shkon të hinte në një shtëpi. Thot Talha, njëri prej sahabëve, thot një ditë për ditëve, pash se si Omer radiallahu anhu hinte në shtëpi dhe dilte. Pasi që doli, thot hyna aty, kur e shoh, thot një plakë e verbër. Edhe i thash, oj nan, kush është ki personi i cili po hinë gjdo ditë dhe po ditë? Thotë orbir, vallahi nuk e di, vetëm se thotë është maj mirë se Omeri. Omeri khalife. Plakat gjdere kanë një loj fiksimi. Të më thanë, aj kryetari, khalifja, mendoj se ka për obligim gjdo gjëtë va kryje. Dhe si e tila ju e dinte që Omeri është khalife. Me po, ki më vjen gjdo ditë më ndihmo, kjo është maj mirë se Omeri. Edhe sa herë që Omeri ka hymë brenda në këtë shtëpi dhe i ka ndihmu këse plakë, ja ka jekë pa pastërtit edhe ja ka bo ushimin e drekës, e ishtë deri ka thënë, orbir, ti e shumë maj mirë se Omeri. Omeri radiallahu anhu thotë, po, për ti thotë, inshallah thotë, unë maj mirë se Omeri. A i vetë ka qenë Omeri radiallahu anhu. Ju e dini rastin e Zeinul Abidinit. Zeinul Abidini është nipi i Aliut radiallahu anhu, që do thotë stërnipi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Është quajt Zeinul Abidin, bukuria e adhuruesve, parasysh se kur ka i ai në namaz, janë çudit këtë njerëzit me namazin, me ruku dhe me sejdën e ati. Radiallahu ta'ala anhu. Njerëzit e kanë pa ibadetin e këtij dhe për këtë arsye dhe është quajt bukuria e adhuruesve Zeinul Abidin, mirë pa e ka pas edhe një vepër të fshehët që nuk e kanë pa njerëzit vetëm se pasi që ka vdekur. Ki njëri, radiallahu ta'ala anhu, Allahu që fti knaqë me të, gjdo dit, apo thënë, ma mirë, gjdo nat prej netëve, e mbushte një qese me ushqime, edhe vendose në kraun e ti, dhe natën, kur këtë njëzit fleshin, a i shkonte në përdyrët e të varpërve, edhe merte një qese dhe e vendoste këti, pas të e vendoste ati tjetit, e kështu me radhë. Njëzit kur qoheshin njësën në sabah, në namazin sabah, dhe shifshin ushqimin të gatshëm të këdyrët e tyre. As kush nuk e din të ju vëllëse se kush është ki person që po e vendosën këtë ushqim në pragjit e dyrëve tona. Po kur e morën vesht? Atë ditë kur vdiq Zeinul Abidini, në sabahun e asë ditë e më nuk kishte ushqim në pragjit e të varfërve.
Edhe kur e lajtë në gjenazën e Zejnul Abidinit, kishte dasht ursia Allah që një shenje zezë të jetë në krahun e ti, ushimin që kam bajt natën për të shpërndat të njërësit e varfër. Allahu Azza wa Jall nuk ta humbë në veprën, po i lumi cilje i fshehë në veprat e ti, me qëllim që ti gjenë një ditë ke Allahu. Kurse për njarjeve të këti zemani është një sheikh Abdulaziz El Gjibrin, ose Abdurrahman El Gjibrin, ka vdek para disa viteve, rahimullah të ala, thot njëni për hoxalarve të Arabi Saudite, thot një dit për ditëve deri sa isha tuke mbajt një ligjerat për vlerën e sinceritetit, dhe thot e tregova rastin e Zejnul Abidinit, kur dikush për të pranishme në gjami, pas namazit më tha, orë hoqë, thot, e një të gjithë thot është tuke më ndodhë edhe mu, thot gjdo na, thot, në pragun e dire sot gjej ushqim, thot, subhanallah, ki hoxha, adhe në këtë zeman pas ka njërës të këtil, thot njënët për njëtëve, thot, undala, thot, normal, njëzit e thjesht, nështë në njërë nuk u intereson të nxjerrin ato kuptimet e mëdhaja se kush është në realitet ai që e bën këtë vepër, kurse hoxhës jo. Në këtë rast hoxha. Thot isha thot një natë prej netëve thot në makinën time e vetëm thot isha duke vërej kush do të vije që të vendosë ushqimin në pragun e këtij njeriu. Kur ja thot erdhi thot një makinë në orët e vona të natës, duli prej makinë një njeri plak me mjekër të zbardhur. Thot derisa ai afrohej, unë e shihja jo. Thot kore shofë, thot a ishte Abdullah Gjibrini, rahimullahu ta'ala. Gjdo natë njeri u plak në mosh, 70 vite, i ka pas ka 12 dirse mrenda javë, ose vlasnin e një dirse në javë, do shte e mbajme dhe thomi, shumë jemi të ubo për këtë islam, 12 dirse mrenda javë, i ka pas me gjitha të, a e ka ditë vetën se ka nevojë dhe për disa vepra të fsheta, që jenë si lojnë ndihme në rrugën e robit dhe të Allahu. Subhanahu ta'ala. O ju lëzni, treguhet për Daud ibn Ebi Hind, njërin për të parve ton. 20 vite ka agjeru, për agjerimin e ti nuk e ka ditë edhe gruaja dhe familja. Sa her që ka agjeru, du më thënë një ditë po, një ditë jo, a ditë që ka agjeru, ka shku në kohën e drikës dhe i ka thënë gruas, a është ushqimi gati? A ju i ka thënë po. Thot bjerë ma thot ushqimin se do të shkuj në pun. E ka marë ushqimin edhe e ka shpënda sadaka tek njëzit e varfër, a i vetë ka agjeru. E thot Sufjan e Theuri, dhe subhanallah sa e që ulemaja e kanë full në këtë formë të gjuhës, unë mendoj se ato kanë full për vetet e tyre, me po kanë thanë, ka pas pej të parve tonë. Njërës thot që me vitet të tana kanë falë, jenë falë natën edhe gruaja e ti në shtratë nuk e ka disa i qohet falet edhe kthehet në shtratë. E të regohet për Sofjan e Theuri, që kur kanë ardhë, ndo njëherë, kushit e ti të gruaj e Sofjanit edhe i kanë thanë, o imam, o filane, o i gruaj e Sofjanit, kujdesu për vendin ku falet Sofjani, se gjdo e reshof të lagur, mos është i lagur për ujti të fëmive, thot jo i filane, thot është i lagur për lotëve që i nxera natën për frikën dhe Allahu të zogjit. O jo lëzni, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gjën që më së shumti e ka pas frikë për këtë umet, është çështja e të kundës të asaj që jemi duke folë, do të thotë çështja e sifajsisë. Thotë i dërguari Allahut, "Ah, khufu, ma akhafu alaykum." E shirku al-asghar, gjë që më së shumti e ka frikë për ju është shirku i vogël. I ka thënë ja Rasulullah, "Kush është shirku i vogël?" Ka thënë, "E rria sifajsia." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në i ka tërheq vërejtjen të kemi kujdes prej sifajsis në kërkimin e diturisë. Në i ka tërheq vërejtjen të kemi prej sifajsis në çështjen e namazit. Në i ka tërheq vërejtjen prej sifajsis, falim, ti lexoj. Në çështjen e leximit të Kur'anit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në i ka tërheq vërejtjen prej sifajsis edhe në thirrjen e fenë Allahut. Nëse marrin në çështjen e diturisë, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Men ta'allama 'ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah." Kush kërkon një dituri, pe së cilës kërkohet fytyra e Allahut azza wa jall, ai nuk e kërkon vetëm që të arrijë një kënaqësi për kënaqësive të kësaj dhunjaje, nuk do ta shihon erën e xhenetit ditën e kiametit. E një herë përsëris pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ne ka tërheq vërejtje prej sifajsisë në kërkimin e diturisë, që do thot
qofshim ne që kërkojmë dituri në ato vende, apo edhe ju që kini asonte në këtë mëxhlis, ke hartë kërkush dituri. Të ka tërheq vërejtje për pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se nëse kjo dituri kërkohet ju për fitirën e Allahut, ata njerëz nuk do ta shihin erën e xhenetit. Edhe pse në transmetimin tjetër ka ardhur, edhe pse era e xhenetit shijohet 70 vite larg. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thanë ai ka tërheq vërejtjen prej sipajsisë në sadaka, në dhënien e pasurisë. Që ndoshta më së shumti sprovohemi sot në këtë zeman, kom dhën, e kom dërtu filan xhamin, e un ja për filan projektin, e un jam duke dhënë kështu me radhë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë shtat grupe njerëzish do të jenë në hijen e arshit atë ditë kur nuk ka hijë tjetër posije se Allahu ta zogjin, një prej tyre, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqati fa akhfaha, edhe një njeri që jep një sadaka dhe e fshehën atë, saqë nuk e di dora e majt atë që ka dhënë dora e djathtë. Dhe në këtë drejtje, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ai ka tërheq vërejtjen prej sipajsisë tam. Në çështjen e namazit, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më shumë që kam frikë për umetin tim, edhe më shumë se fitnëja e dëxhallit, thot një njeri i cili çohet te namaz, e zbukuron fe yuzayyinu salatahu lima yara min nadhari rajulin, e zbukuron namazin para se se dikush është duke e pa. Kjo shkatron veprën. Gjithashtu, edhe në çështjen e xhihadit, luftës në rrugt të Allahut që është kulmi i Islamit, një njeri ka shkuar ta jep jetën ajo vllazni. Erdh Ebu Musa el-Ash'ari radhiyallahu anhu dhe i thotë ja Rasulullah, e ke pa një njeri i cili lufton li hamije për vendin e tij, për vatanin e tij, lufton për emër, lufton për pasuri, ma lehu, a ka ndonjë shpërblim? Thot nuk ka asnjë shpërblim, vetëm se për një njeri që lufton që të jetë fjalë Allahut azza wa jalla më lart. Do më thonë njeri u shkon edhe të lufton, mërë për nëse nuk lufton për Allah, Allah u azu që si apranon atë vepër. Lusim Allah u në atëse vëgjel, me emrat e bukur dhe cilësit e larta që i katë në avon për njëzve të sinqertë, si shtash, nuk kur sinqeritetit i shka që pretendohet, aj që fletë, vallaj ka nevoj ma shumë se ata që digjujnë, mirë po, nëse përmisim veten ton, inshallah, tani në këtë çështje, me lenë Allahut, Allahu do të na jap përforcim në këtë dinë. Dhe nuk në, do të në nënçmon dhe nuk në të na përbuze në këtë dunja dhe në ahiret nga se dijen e vllazni se vallaj nënçmimi më i madh është për një njeri i cili vdes pa iman. Për këtë arsye Ibrahimi, Khalil, miku i Allahut azza wa jalla tha wala tukhzini yawma yub'athun, dhe mos më nënçmo o Allah në ditën e ringjalljes. S'ka nënçmim më të madh për një njeri që do ta nënçmon Allah azza wa jalla në atë ditë më të shtore. Gjithashtu Allahu azza wa jalla thot në duan në fundin e surës Ali Imran, dhe o Allah të lutëm mos na nënçmo në ditën e llogarisë. Inna kemen të dkhili nara faqad akhzayta wama lil zalimin min ansar, me të vërtet o Allah ti atë të cilin e ke hudh në zjarr e ke nënçmo dhe për zullumqarët nuk ka shpëti. Për çështjeve të rëndësishme do t'i përmendim shkurtimisht vetëm. Po i kthem edhe një çështje të ihlasit, ajo që më shtiri ta zgjas këtë pikë o vllazni. Ose ne jetojmë, siç e përmenda edhe në fillim, në kohën kur i shfaqim veprat vallaj. Ndoshta projekti siç tham më i vogël e shfaqin njerëzit në internet. Ndoshta dikush arsyetohet me atë se unë në një projekt të cilin e kam bërë, me domos do ta shfaq nëpër YouTube kështu me radh, nga se ti nxis njerëzit për këtë vepër. Kjo është mendimi tënd dhe kjo është mendimi im, mirë po ne nuk e dim ke Allahu azza wa jall. Wallahi besom Besom një vllazni se kjo çështje është bërë shumë problematike. Kom vërejt njerëzit vinë në umbre, në Medinë dhe në Mekë. Dikush i thotë shefi filan, thotë, unë të binë në sejdë, kur të jemë në sejdë, bëm një fotografi. Thotë Sheh Abdurrezak el-Bedr, a njeri, subhanallah, kjo sa është për të qeshën, për të qavallën. Thotë Sheh Abdurrezak el-Bedr, në ditën e gjykimit, kur Allah azza wa jalla thotë këtij njeriu, pse rrai në sejdë? Kur sejdëja është haku i Allahut. Pse rrai në sejdë? Çfarë gjë mapi be ti e probi Allahut azza wa jall. Tjetri i ngën durt kështu dhe bën fjala se që edhe tjetri bën fotografi. Me qëllim që kur të kthehet në vendin e vet, i tregon njerëzve se shikon ku bëhet e lutje. Çka do t'i thotë njeriu Allahut azza wa jall? Pse i ke ngrit këto durt kur durt nuk ngriten vetëm se për Allah te bareke ve teala. Para disa viteve ishin do vllazën prej vendeve tona në umbre, edhe shku me vizitom me zhjit Kuban. Vallaj, unë, elhamdullat, dhe sot e kësaj dite nuk kom Facebook, nuk thumë, a është mire, nuk është me esenca atë, mirë po, nuk e dinje se si shkujnë këto punë. Në ora 8 në mëngjes, më pas e falem sabahun, gjamin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam,
vizitum disa vende dhe në ora 8 kësore ishim në vizit Kuba. Tha hoxha, ka mundsi ta bëjmë një fotografi, thash nuk ka problem. 8 e 2 minuta më shkruan dikush për dibre. Tha mashallah hoxh paske dal Facebook se edhe pasi që nuk kum Facebook e bien në sy me një. 8 e 2 minuta, pas 2 minutave më shkruan dikush thotë hoxh paske dal Facebook. Qi do thotë çdo lëvizje e gjitha ja pra tash elhamdulillah jemi në mesjid Kuba, ja pra tash jemi ke kodra Hudit, ja pra tash jemi domethënë në shtëpinë e Allahut, bile njëri domethënë duke bë dua brenda në qafë thotë që tash jemi duke bë dua në orët e vona të natës ku pranohet lutja, jemi duke bë dua kujt i tregosh. Domethënë subhanallah, dhe në drejtën e aq të sigurt jemi a ki Muhammed ibn Eslem thotë kem mundësi edhe prej melekëve, kiramur kja ti vin ti fsheh veprat vallahi kisha fsheh. Frikë se mos binë ria. Allahu musta'an, elusa Allahu na zëgjët na përforcon në këtë vepër, ja rabbel alamin, për çështjeve ojo vllazni që të ndihmojnë e të mbetesh i qëndrueshëm në dinin e Allahut ta zëgjël, është çështja e lutjes vallahi. Lutja më mirë, të themi, është lidhja yte me Allahun e zëgjël. E në veçantë vallahi lutja e cila i bëhet Allahu subhanahu wa taala në sejdë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbi wa huwa sajid fa'kthiru ad-du'a, ma afër që robi është me Allahun e zëgjël në sejdë. Luteni Allahun. Para disa kohë më tha dikush, pse hoqë shumë ndodhë në këtë zeman, njërës hinë në gjami dhe dali, bas disa viteve. Do me thanë, njëri fillon me vrullë, alhamdulillah, kështë me ratë mirë po dilë. U më ndoj që pak jemi vallaj u lazni që i lutemi Allah të azogjit në përforcën në këtë dinë. Thot Aisha radiallahu anha, lutja që mësë shumëti e bën të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja mu kalli bel kulub, thëbit kalbi ala dini, o ti cili rotullon dhe ndryshon zemrat, më përforco zemrën time në fenë tënde. Ne themi të gjithne, nëse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas ka pas nevoj ta bën këtë lutje që Allahu ta përforcon në këtë dinë, ne o jo vllazni. Thot Aisha radiallahu anha, një natë prej natëve nuk e gjeta pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në shtrat. Thot dola, thot kur e pash thot në xhami, në netët e errta, thot nuk e vërejta vetëm se kur ja kom prek thembrat e këmbëve, ishte në sejdë alayhi salatu wassalam. Thot unë dëgjoja duke thënë ja muqallib al-qulub, thabit qalbi ala dini, o rrotullues i zemrave, më përforco zemrën në fen tënde. E Allahu jalla wala na ka mësuar në Kur'an një lutje të këtij. Në ajetet e para të surës Ali Imran, kur flet Allahu Azza wa Jalla për sprovën e dyshimeve, shubuhateve, fa amma alladhina fi qulubihim zayg, ata të cilët në zemrat e tyre kanë devijim, vazhdon ajeti më poshtë, Allahu thot në mëson një dua e cila na ndihmon timi të qëndrueshëm në këtë fe, thot rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma, o zoti ynë, mos na i devijo zemrat pasi që na udhëzove. Allahu xhallahu ala i mëson këtë lutje që ne vazhdimisht i lutemi Allahu subhanahu wa taala, mos na i devijo zemrat pasi që na udhëzoi. Wallahi thesari më i madh që ta ka dhënë Allahu xhallahu ala o ju vllazni, është imani. E i pari që të xhelozon për këtë thesar është iblisi. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kullu ni'mati mahsudun alayha, çdo nimet e ka hasë gjiun e vet. Nimeti më i madh është imani. Dhe i pari që na xhelozon për këtë iman është iblisi, sa i nuk don të shkojmë në xhenet, ai vetë shkon në xhenem. E mos flasim gjithë ato të cilët janë përreth nesh. Pra ne jemi i kimi hasë gjit përreth nesh që duam në imani këtë thesar të madh imani. Si e till, kemi nevojë që Allahu te bareke te ala të na përforcon. Fjalët rreth lutjes dhe duas janë të shumta, mirë po ndoshta në një tjetër. Gjithashtu për i qështjeve që të hapin që ndres në këtë din të Allahu të azogjel, është që këto të ubime që ne i bëjmë e vlasni. Wallahi, ki të ubime dhe ki me gjelisi sonë që për këtë të ubime e vlasni ka qajtë Muadhi ibn Jebeli radiallahu anhu. Thonë të pranishmit që kanë qenë prezent në momentet e fundit kur ka dashtje e emanetin Allahut Muadhi radhiyallahu anhu, thot filloi të qanë Muadhi dhe dikush prej bijve prej të pranishmeve të tij i tha: O Muadh, apo qaj se e lash dunjan pas vetes? Tha wallahi jo. Po qaj për një tubim kur disa njerëz të tubohen në një vend për ta përkujtuar Allahun dhe unë nuk do të jem në mesin e tyre. E dita ka thënë po qaj për netët e gjatët të dimrit, kur dikush qohet natën dhe falet, e unë nuk jem mërzen mes e tyre.
edhe e treta për ditët e gjata dhe të nxehta të verës, kur dikush agjeron dhe unë nuk jem në mesin e tyre. Ne që ne intereson e para, thot Kurdi, një grup njerëz që të bëhen në një vend për ta përkujtuar Allahun, e unë thot nuk jem në mesin e tyre. Ka qajt Muadhi radiallahu ta'ala anhu për këto mexhelise, nga se o ju vëllezni, me këtë mexhelis nuk krenohen kryetarët edhe mbretërit, po krenohet kryetari i kryetarëve, mbreti i mbretërve Allahu xhallahu ala. Në hadith thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk të bëhet një grup njerëzish në një xhami apo në një vend për ta lexuar librin e Allahut apo për të mësuar diçka prej asaj fe, prej fes, vetëm se mbi ata njerëz zbet qetësia, zbet rrethkuin me lekët, i kaplon mëshira, wa dhakarahumullahu fi man inda, dhe i kujton ata njerëz Allahu xhallahu ala në mejliset e tij. E kush jam unë? E kush që është dë njëni për nesh, që Allahu të barë kjo të alat në kujton me Gjibrilin edhe Mikailin. Jo, lenën e Gjibrilin edhe Mikailin, mjafton Allahu të të kujton në vetën e ti, thot për jambej sallallahu alaihi wasallam, se ka thënë Allahu një hadith kutsi, e kur robi më përkujton në vetën e ti, unë e përkujtet në vetën time. E kur robi më përkujton mu në një mexhelis dhe në YouTube-im, unë e kujtoj atë në një mexhelis shumë më të mirë dhe më të khejrit. O ju vëllezni, nuk do të çohet ki grup njerëzish nga ki mexhelis vetëm se një qit thirrës prej qillit do të thret dhe do të thot ku mu maghfura lakum, çohu një njerëz se Zoti va ka falë mëkatet. Në hadithin e Buhurejrës, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, me të vërtet Allahu xhallahu ala i ka një grup melekësh se jahin të cilët ecin nëpër tokë, i shohin mexheliset ku përkujtohet Allahu. Çka është detyra e tyre? Jo të shkruajnë vepra, jo të zbresin shpallje, jo të lishojnë shiun, e kështu me radhë. Puna e atyre melekëve është vetëm se të shohin mexheliset ku përmendet Allahu. Dhe ata, këto melek, e thrasin njëra tjetrën, helu mu ila mexhelisit, e jeni se paska një mexhelis ku përkujtohet Allahu. Dhe ata tu bohen, ju e dini hadithin, në fund ata ngriten tek Allahu xhallahu ala. Edhe pse Allahu është më i dijshëm, ju thot atyre, o melekët e mi, çka bëshin robërit? Thot, ja rab, ata të përkujtushin ti. Thot, Allah, pa më kanë pa mu. Allah, ata thënë, ja rab, ata në këtë kanë pa ty. Po si do të ishte përmendja e tyre, po të më këshin pa mu? E vallaj, që më ta pysin veten, si do të ishte përmendja e çdo një prej nesh, nda i Zoti xhallahu ala, po ta këshin pa atë, subhanetele. Thot, Allah, xhallahu ala, kësë është me i dishëm, thot, pa ato, për çka kërkujnë, për çka kërkujnë ata? Thot, ja rab, ata e kërkujnë gjennetin. Thot, Allah, pa e kam pa gjennetin. Ata thënë, jo, ja rab, ata se kam pa, po sikur ta këshim pa gjennetin. Para shtet pyetja, sikur ta këshim pa në gjennetin. Si do të ishte qëndrimi ynë në këtë mexhelis? Pastaj për gjehnemin edhe në fund, Allahu xhallahu ala ju thot këtyre melekve, ju thot dëshmoni, thot se unë ata njerës i kom falë. Melekët e Allahu thonë, ja Rabbi, për në mesin e tyre ka një njeri i cili rastësisht kaloj këto pranë kësaj shoqate, themi, pas e ka një ders edhe erdhe ul. Allahu xhallahu ala tha, edhe atë e kam falë. Humul qawm la yashqa bihim xhelis, a është një popull që nuk del i dëshpëruar pi aty me xhelis i kërkush. O vëllazni, mirësia Allahut është e pafundshme. A dëshojmë ne në mirësinë e Allahut? Vallahi jo. A e kini pa i njëri cili ka pasuri shumë? A i ka punëtorët e ti që i pagon brenda ditës, thëmi me 20 euro, me 30 euro, kurse ati në gjiro logarin e ti i shkujnë me milion ndërsta brenda ditës. Kur kjo është e logjikshme në jetën e kësaj dunjaje, për të ka Allahu të banë rëkjo të ala, që do thotë mirësia Allahu është e pafundshme. Pra ju vëllazni, prej shkaqeve të përqendrimit në këtë fejën, këto mexhelise, andaj e këshilloj veten edhe ju, qëndroni në këto mexhelise. Mos i humni këto tubime, nga se këtu është ku përmendet Allahu dhe madhërohet Allahu subhane të ala. Unë e lusë Allahu xhallahu ala me emrat e bukur dhe cilësit e larta që i ka, që të në ishton dijen edhe imanin, në përforcon në këtë din, me të vërtet Allahu subhane të ala është pranus i lutjeve. E lusë Allahu xhallahu ala që të në ishton dijen edhe imanin. E lusë Allahu subhane të ala që të në falen ne, e t'i falen prinderit ton, e prinderit e prinderve tan, deri te ka i fundit i cili përfundon Islami. E di çdo thot kjo lutje, vëllazni. Kjo lutje thot se ndoshta Islami në familjen tënde ka ardhur para 500 viteve. Domethën, ndonjëri prej nesh
gjenezën e islamit e ka deni para 500 viteve, a i fundi që ne ka pro islami në këta vende. Buni lutja Allahut çdo herë, o Allah, fal më mu, prindrit e mi, prindrit e prindrëve, deri tek ai fundi që përfundon islami në këto vende. Para 500 viteve dikush e ka dërgu këtë din, këtë islam në këto vende. Vëllai kanë hak ato njerëz të bëjmë lutje për ata. Lutë Allahun që lëvalet na falen ne prindrit tanë dhe prindrit e prindrëve deri tek ai i cili përfundon islami në këto vende. Lutë Allahun subhanahu teala t'ju ruan e t'ju përforcon. Allahu ju shpërbleft edhe një herë për thirin që ma bot, realisht vallaj, unë jëm ai cili nderohën.